7-8 marsi. Ju uroj mësueses time të parë që na mësoj të lexojmë, të pikturojmë dhe të shkruajmë. Gëzuar 7 marsin, ditën e mësueses time të dashur. Profesioni i mësuesit është mjaft i nderuar, sepse jep kontributin e tij për shumë breza, jep dije për të ardhmen, jep vlera për të krijuar liderat e vendit. Shumë kush do ta mbante mend mësuesen e klasës së parë, atë që të gjithë do ta quanin nëna e dytë, sepse me të drejtë është e tillë, sepse është ajo që na ka dhënë edukatën më të vyer, ajo që na ka mësuar të shkruajmë ABC-n. Vita Stefa është një nga mësueset e vjetra të arsimit fillor, e cila tashmë është në pension, por për të arsimuar brezat, ka dhënë shpirtin. Luftoi për t'i arsimuar dhe sot krenohet me ta. Por si i kujton ajo 7 marset e festuara në vite? Kam vërtet shumë vite dhe këto 7 marse që kanë kaluar gjatë gjithë kohës time kur unë kam qenë mësuese, i kujtoj me shumë nostalgji, i kujtoj me shumë dashuri, me shumë respekt. Kuptohet që secili 7 mars ka bukurinë e vet, ka të veçantën e vet, por unë do të veçoja njëri nga këta 7 marse që për çudi është e ngjasuar me historinë e bukur që tregohet tek filmi Një vonesë e vogël. Për fat mirë dhe ndoshta edhe për krenarin time, intervistuesja sot është ish nxënësia ime dhe është pjesë e kolektivit të asaj klase që ka ndodhur kjo histori e bukur dhe shumë e këndshme. Ishit në klasën e 2, nxënësit e mi në atë kohë, unë isha me fëmijë të vogël dhe me raport mjekësor dhe për të mos munguar në këtë ditë ka të rëndësishme që nxënësit e prisin me shumë dëshirë dhe shumë dashuri, sigurisht që ishin dhe të përgatitur kështu moralisht. Për të përshëndetur mësuesen e tyre jam ngritur dhe kam shkuar në shkollë bëra ato qerasjen tradicionale që bëjnë mësuesët dhe i porosita nxënësit, sepse ishte tradita atëherë që shkonin vizitë nxënësit tek mësuesja. Unë i porosita mos të vini sepse ishte larg, unë punoja në Patos tek shkolla Meleq Gosnishti atëherë. Edhe ju them që mësuesja ju qerasi këtu në klasë, mos u mundoni të vini sepse jam shumë larg dhe kam ndruar shtëpi. I ka e qetë në shtëpi, mbas dite dal që blej diçka në dyqan dhe takoj një kolegen time më thot Vita, nxënësit e tu janë